nuk jam narkotrafikant asaj dut, si shpërtheu Rama gjatë showt me freshistët. Ka qenë një gallat e madhe, emisioni i mbrëmshëm Top Show, ku kryeministri Rama u përpoq të tregonte se po bënte dialog me studentët duke mbledhur rreth vetes antarët e freshit. Ndërkohë që Rama bënte sikur me antarët e freshit në studio, në rrjetet sociale ka plasur ironia me të rinj duke i bërë këta të fundit që të reagojnë në studio. Po na diskriminojnë në rrjetet sociale, ka thënë njëri prej tyre, i cili u zbulua se ishte koordinatori i freshit për Kuçovën. Ndërkohë, Rama i është drejtuar atij duke thënë se nuk duhet i vinin re rrjeteve sociale.